Gjatë mbrëmjes së kaluar, ekipi i shëndetësisë në Partinë Demokratike ka marrë një seri raportimesh nga gjithë territori i vendit, ku sipas përllogaritjeve të bazuara në denoncimet e ardhura nga qytetarë të cilët raportojnë simptoma të infektimit vetë apo familjarë të tyre dhe nuk ju bëhet tamponi prej ditësh, ka arritur në shifra disa herë më të larta se sa raportimet zyrtare të infektimit. Vetëm ditën e djeshme, mjek specialist infektolog të vendit dhe ekspert shqiptar që po ndjekin kurbën e infeksionit në Shqipëri nga jashtë, kanë ngritur alarmin se numri real i infeksioneve në Shqipëri është shumë më i lartë se ai që raportohet. Sipas të paktën njërit prej ekspertëve, të njohur epidemiolog, bëhet fjalë për të paktën 2500 infeksione në ditë. Natyrisht, ekipi ynë që punon 24 orë 24, po e ndjek situatën me shqetësim të madh. Dhe ne nuk kemi sot mjetet apo dhënat e nevojshme për të raportuar për numrin e saktë të infektimeve. Ajo që mund themi me siguri, ajo që çdo qytetar e di fare mirë, është që numri i infektuarve që raportohet është shumë më i ulët se numri real i infeksioneve. Dhe për fat keq, numri fataliteteve për shkak të smundjes është po kështu shumë më i lartë se ai që raportohet. Si çdo gjë tjetër me këtë kryeministër dhe me këtë qeveri, edhe transparenca për Covidin është kthyer në funksion të propagandës, në funksion të shfaqeve, në funksion të justifikimeve për mos marrjen e masave. Por kjo nuk e fsheh shpërhapjen e virusit me shpejtësi të madhe dhe as pamundësinë në rritje të qytetarëve për të përballur me faturën e rëndë financiare për kurimin në shtëpi, apo pamundësinë e sistemit tonë spitalor për adresimin siç duhet të dy komplikacioneve të mëdha që kjo sjell. E para, përballja me të infektuarit dhe e dyta, përballja me të smurët e tjerë që po kthehen gjithmonë më shumë në një shqetësim të madh, siç pam dhe nga rasti tragjik i fundjavës, që nuk është rasti i parë dhe as rasti i fundit. Vetëm në spitalin e Matit, dje raportohet mbyllja e disa pavioneve për shkak të infektimit të mjekve. Mjek të cilët detyrohen të karantinohen, disa për tyre detyrohen të marrin trajtim, ndo njëri mund të ketë nevojë edhe për trajtim intensiv, ndërko dhjetra e qindra pacient nuk do të arrin të marrin do të shërbimin në këto pavion që për shkak të infektimit mjekve janë mbyllur në spitalin e Matit. Situatë e ngjashme raportohet me spitalet e tjera rajonale, ndërkohë që siç kanë raportuar shumica prej jush nga terreni, në të gjitha spitalet kryesore të Tiranës, infektimi dhe vetë karantinimi i mjekëve është kthyer në një problem kronik. Ky është problemi më i madh me cilin ballafaqohen sot shqiptarët. Ky kolaps i sistemit dhe pasojat që ka për shëndetin e shqiptarëve është emergjenca më akute që kanë sot shqiptarët. Çdo përpjekje për të hequr vëmendjen nga kjo emergjencë që ka të bëjë me jetën e njerëzve, ka të bëjë me shëndetin e njerëzve, është e papërgjegjshme dhe në rastin e qeverisë kriminale. Sot jam këtu për të përsëritur apelin tim, që më një herë të hiqet dorë nga loja me jetët e shqiptarëve dhe me shëndetin e tyre, dhe urgjentisht të vihen në lëvizje mekanizmat e shtetit që garantojnë bollëk dhe miliona për oligarkët dhe për mafinë e plerave, dhe të ndalin hemorragjin e fondeve taksapaguzve shqiptarë në këtë drejtim, e t'i drejtojnë fondet
në këtë betejë e cila po vështirësohet ditë a ditës, në këtë betejë numri i viktimave të të cilës po shtohet ditë a ditës. Hapi parë dhe i menjëhershëm duhet të jetë rritja eksponenciale e numrit testimeve. Neglizhimi i kësaj kërkese prej më shumë se 6 muajsh është një nga arsyet kryesore, ndonëse jo e vetmja, sepse Shqipëria me numrin më të ulët testimeve në Europë nuk ja doli pavarësisht sakrificës qytetarëve dhe karantinës së rrept, tepër të rrept, të kufizonte apo të ndërpriste në një mas të konsiderueshme zinxhirin e infektimeve. Sot, që infektimet duket se janë jashtë kontrollit, nuk ka detyrë më të rëndësishme se sa rritja e menjëhershme e numrit testimeve. Prej muajsh kam kërkuar që ky numër të jetë 2000 apo 2500, prej 4 javësh ditë për ditë kam përsëritur kërkesën e ekspertëve të shëndetësisë që numri minimal i testimeve çdo ditë të jetë 2500. Sot, kur këta mjek raportojnë, si pas për logaritive të tyre, se vetë numri të infektuarve ka arritur në 2500 në ditë, edhe kjo shifër mund tjetë e pamjaftueshme. Por prapë do t'ishte një ndryshim themelor me numrin e ullët testimeve që vazhdojnë të bëjnë pa e vënuin në zjarë autoritetet përgjegjëse për këtë krizë. Nuk mund t'i këtë kësaj krize, nuk mund të fshihesh pas gishtit, nuk mund të fusësh kokën në rër, dhe as të shpikësh justifikime apo shashka propagandistike për të dhënë një përgjigje të thjeshtë pse nuk rritet numri testimeve. Pse nuk ndalen milionat drejt kontratave korruptive me 2 fish, 3 fish çmimin e kontratës. Sot kemi një tjetër pagesë nga thesari për 3 milion eurosh për një për këto kontrata korruptive, çmimi i së cilës është paktën 2 herë më i lartë se ç'duhet ishte. Të paktën 2 herë më shumë. Të paktën 2 herë më shumë paguajnë shqiptarët për kontratën korruptive të rrugës Arbërit se sa ç'duhet paguonin. Dhe sot thesari i shtetit apo dje thesari i shtetit ka disbursuar plot 3 milion euro. Në qofë se e marim të mirëqenë që vlera është 2 fish më e lartë se që duhet ishte, se mund tjetë dhe 3 herë më e lartë, i bje që 1.5 milion euro janë zhvatur dje shqiptarve. Sa maska mund të blieshin për të mbrojtur personelin shëndetësor, për t'ju adhënë të pamundurve që si paguajnë dot. Sa teste mund të blieshin dhe mund të administroheshin për të mos ardhur në këtë pikë, e cila vetëm do të përkeqësohet në ditët e ardhshme. Me mbos veprimin në këtë situatë krize, nuk kemi të bëjmë më me një qeveri të papërgjegjshme dhe një kryeminist të papërgjegjshëm, po kemi të bëjmë me një armik të shëndetit dhe jetës së shqiptarëve. Një armik të shëndetit të prindërve, të të moshuarve dhe të mjekëve shqiptarë. Një armik të interesit publik të shqiptarëve. Në këtë betejë edhe një herë koronavirusi provohet të jetë armiku numër 2, sepse armiku numër 1 është kryeministri i vendit. Armiku numër 1 i shëndetit dhe i mirëqenjes shqiptarëve është njeriu që në mesin e krizës vazhdon të marrë miliona nga taksat e shqiptarëve e t'i zhduk në xhepat e klientëve të tij dhe të bandës me të cilën sundon vendin. Vetëm një armik i popullit vet mund t'ja lejoj vetës 5 javë pasi ka mbi tavolinë një plan të bazuar në praktikat më të mira të rajonit, krejtësisht përballueshëm nga financat publike të shtetit, të vazhdoj, të shpërdoroj e të vjedh e mos t'jap asnjë llogari. Pse nuk rrit numrin e testimeve? Pse nuk rimburson paketën anti-Covid për ata që trajtohen në shtëpi dhe që po marrin edhe kredi për të paguar ilaçet për të shëruar vetë apo të afërmit të tyre? Pse nuk po përgatit protokollet standarde? Apo vazhdon mafia ilaçeve të
të përdor pandemin për të shitur antibiotik apo ilaçe të tjera jashtë standardeve, vazhdon të bëj lek mbi jetën dhe vdekjen dhe shëndetin e shqiptarëve. E të mbush xhepat e kryeministrit Beshok. Ku është bonus i premtuar për mjekët dhe infermierët? Asnjë përgjigje. Kjo nuk është pa përgjegjshmëri. Kjo është i shpallësh luftë qytetarëve tu. Ti u amarrësh taksat dhe pasaj ti u avjedhësh në mënyrat më kriminale dhe korruptive në vend që ti bësh ilaçe të rimbursueshme, në vend që të mbështesësh shëndetësinë sin kapacitetet njerëzore edhe ato spitalore, në vend që të rrisësh testimet me synimin e vetëm për të administruar sa më mirë këtë valë të dytë e cila ka marrë për masa edhe më të mëdha, edhe më të frikshme se valja parë e infektimeve. Ju e dini që unë kam shmangur për një kohë gjatë etiketimin e kundërshtarit politik si armik. Por sot nuk kam asnjë fjalë tjetër. Sot plot 4 javë pas shpalljes planit ton me 5 pika. Që do të ndihmonte përballimin e krizës dhe kolapsit shëndetësor. Që do t'i lehtësonte sadopak barën e papërballueshme qindra mijëra shqiptarëve që vuajnë pasojat ekonomike të braktisjes në këtë kohë nga qeveria. Sot, kur pacientët shqiptarë po luajnë me jetën dhe vdekjen për shkak të kolapsit të sistemit dhe futjes midis dy zjarreve, mbushjes kapaciteteve për pacientët COVID dhe shkatrimit kapaciteteve tjera spitalore, nuk gjej logjikën time asnjë fjalë dhe asnjë shpjegim tjetër. Kjo nuk është më papërgjegjshmëri, nuk mund thot nuk e dija, nuk e kuptoja, nuk më merrte mendje. Kjo është armiqësi e hapur me qytetarët e tu. Armiqësi e hapur me interesat jetike të njerëzve, me shëndetin e tyre. Mund të argumentojmë gjatë pse e bën këtë. Sepse është peng i mafias, dhe ka vendosur kokën e ti mbi jetën dhe shëndetin e shqiptarëve, apo sepse verbria dhe frika për lënien e pushtetit e ka katandisur në të njëjtat nivele si diktatorët e dikushëm të Afrikës Veriut. Po kjo pak rëndësi ka. Rëndësi ka që edhe sot numri testimeve do të betet më i ulti në Europë. Rëndësi ka që edhe sot të pak të 100.000 shpunsuar për shkak të keq menaxhimit krizës, nuk do të kenë me çfarë të blejnë bukën e përditshme për veten e tyre dhe fëmijët e tyre. E do të zhyten më thellë në borxh, duke shtuar listat e dyqaneve, duke ngushtuar xhepat e afërmve që mund t'ju japin hua, e duke arritur në absurde të tilla si marrja e kredive bankare për të paguar ilaçet kundër Covidit. Një veprimtari e tillë e dikujt që për fat keq ka akoma edhe për pak kohë vulat e shtetit, nuk është thjesht një krim ndaj qytetarëve, por është dhe një vepër penale. Është shpërdorimi pastër me pushtetin, ti lësh qytetarët në mëshirë të fatit dhe ndërkohë vazhdosh të paguash koncesionarët. 3 milion euro, dje. 3 milion euro. Ndërkohë që është mbyllur, si që thash, spitali Matit, ose të pak të ndisa pavionin spitalin e Matit, dhe situata pritë të degradojnë mënyrë të ngjashme dhe spitalet e tjera rajonale. Dhe nuk është një vepër penale e përgjithshme, është një vepër penale specifike, me veprime dhe mos veprime që e ngarkojnë drejt për drejt me përgjithësi atë dhe njerëzit rreth tij. Ka më shumë se një javë që i kërkoj SPAK-ut të nisë hetimet e vërteta për vjedhjen e 75 milion eurove nga mafia plerave me inceneratorët në bashkëpunim me grupin e strukturuar kriminal në qeveri.
Si pas informacioneve që kanë mbritur, një nga personat kyç për këtë hetim, Stella Gugalia, apo Gugalia, është vënë në presion nga mafia plerave, ndaj duhet i përsëris sot spakut të ndërmarë urgjentisht veprimet hetimore për këtë aferë mafioze, të nisë urgjentisht pyetjen e dyshuarve kryesor të përfshirë këtë aferë, dhe nëse është e nevojshme, të përdorë mekanizmat ligjor për mbrojtjen e çdo dëshmitari kyç që ka djeni për këtë aferë, para se t'i ikin në drejtim të paditur, si që ishte rasti me korrupsionin e Ardi Çelës, që i është zhdukur shefja kabinetit, para se të dilte urdhër arresti, e si që uroj mos tjetë rasti as me Stelën e inceneratorve, dhe as me dëshmitarë të tjerë kyç në këtë aferë mafioze, ku largimin e drejtim të paditur mund tjetë shumë të tragjik se sa që mendojmë ne. E paralajmëroj sot spakun se nëse të pandehurit dhe dyshuarit kryesor të kësaj afere ikin në drejtim të paditur, nuk është për shkak objektiv, por është për shkak përgjegjësisë së tyre dhe avashllëkut misterios me cilin po trajtoj një aferë që duhet sot të ishte zbërthyer dhe ku të pandehurit kryesor jo vetëm duhet ishin pyetur, po duhet ishin arrest, pikrisht për të shmangur kërcënimin e dëshmitarve apo zhdukjen e tyre në drejtim të paditur. Pikrisht për të shmangur vazhdimin e vjedhjes, sepse vetëm në këto javë që kemi shpallur planin me 5 pika për të ndihmuar shëndetin e shqiptarve, ky grup i strukturuar kriminal ka vazhduar të marrë taksat e shqiptarve nga buxheti i shtetit. Nga buxheti i lodhur dhe i raskapitur i shtetit, dalin miliona për mafinë e plerave. Por nuk ka lek për të rritur testimet. Nuk ka lek për disbursuar bonusin për mjekët e për infermierët. Nuk ka lek për të rimbursuar ilaçet e të smurve me COVID. Nuk ka lek, si që ka Kosova, si që ka Maqedonia dhe vendet e tjera të rajonit, për të paguar familjet që kanë humbur çdo të ardhur, sepse krye familjari ka humbur vendin e punës. Nuk ka lek për t'ju ardhur ndim familjeve në nevoj, të cilat në këtë kriz kanë dy fish më shumë ekspozim se sa para krizës. Nuk ka lek për t'ju dhënë as pensionistëve 20.000 lekë në muaj që të bëjnë pak të në ato shpenzime shtesë, duke filluar nga maskat që ju kërkohen se për ndyshe do gjobiten. Nuk ka lek për t'i dhe një 1.000 euro qek biznesit vogu që mos nëmbyllë dyrët e t'i shtohet ushtris papunve, e të shtoj krizën, e të theloj rënin e konsumit. Ka lek vetëm për një grusht oligarkësh dhe klientës të Edi Ramës. Veprimi me urgjensë ndaj tyre nga struktura e posaçme antikorrupsion sot në këtë moment vendimtar për jetën dhe shëndetin e shqiptarve. Nuk është thjesht dhe vetëm vënje para drejtësisë, po është parandalim i vjedhjes. Çojeni një sinjal që ekzistoni. Tregojeni shqiptarve që nuk ka humbur plotësisht shpresa, se edhe ju, si të tjerët para jush, jeni sëmbyllur e gojkyçur para mafias në pushtet. Justifikoni besimin e partnerëve ndërkombëtar. Bëni të mundur të paktën që të dyshuarit dhe dëshmitarët kryesorë në këtë aferë të tmerrshme korruptive mos të zhduken në drejtim të paditur. Nisni veprimet dhe jepni sinjalin çdo në punësit shtetit se çdo firmë që hedhin për të paguar milionat e taksave të shqiptarëve në këtë kohë tek oligarkët është një vepër e ndëshkueshme dhe herët avon do t'i përballë me përgjegjësinë e tyre para ligjit. Në momentin që flasim për keqësimin e situatës ekonomike në Shqipëri, ka thyer çdo rekord në raport me çdo vend tjetër të hapësirës ballkanike. Vetëm gjatë ditëve të fundit numri i bizneseve
që kanë deklaruar humbje gjatë tre mujorit fundit, ka njohur një rritje më të lartën në rajon. Dhe jemi vetëm në fillimin e asaj që duket një val e dytë goditse për ekonomin, jo thjesht për shëndetësinë. Në momentin që flasim, buxheti i planifikuar për 2021-shin vazhdon të ketë për turpin e tij 38 milion euro të planifikuara vetëm e vetëm për luks qeveritare, nga cilat 1.6 milion euro për rikonstruksionin e zyrës së Edi Ramës. 118 milion euro tjera janë planifikuara përsëri për koncesionet, nga ku vetëm për mafjen e plerave 20 milion euro. E thash dje, duhet ta përsërisë sot. Për fat, është një shumë e barabart me atë që ne kemi përlogaritur për planin tonë me 5 pika, si të mjaftushëm për të paguar janarin, shkurtin dhe marsin. 52 milion euro në muaj. 156 milion euro, rumbullak. Dhe me këtë shumë, ja dalim që çdo kujt që ka humbur vendin e punës, t'i japim minimumin jetik për 160 mijë lekësh në muaj për 6 muajt e ardhshëm. Ja dalim të paguajmë këdo nga punëdhënësit e mëdhej apo biznesi prodhues një shumë për 200 mijë lekësh të vjetra në muaj për çdo person që e rimerr në punë nga ata që është detyruar të largojë nga puna. Ja dalim të paguajmë për çdo pensionist apo pensioniste shqiptare për 6 muajt e ardhshëm një çek prej 20.000 lekë të vjetra në muaj për shpenzimet shtesë. Me këtë shumë që Edi Rama dhe qeveria e tij planifikojnë t'i grabisin e t'i japin përsëri koncesionarëve e t'i shpenzojnë për qefin e tyre dhe luksin e tyre dhe makinat e tyre dhe zyrat e tyre, ja dalim të mbështesim shëndetësinë në të katër komponentët: rritjen e testimeve, rritjen e kapaciteteve shëndetësore, njerëzore dhe spitalore, bonusin prej 1.000 euro për çdo mjek shqiptar dhe 500 euro për çdo infermier shqiptar, si të gjithë na duhen në këtë përballje që nuk kursen askënd, si dhe rimbursimin e plot të gjithë shpenzimeve që çdo familje shqiptare detyrohet të kryej kur dikush për familje ka nevojë për trajtim në shtëpi kundër infektimit me Covid. Kjo armiqësie hapur me shëndetin e shqiptarëve duhet të marrë fund. Koha për të dhënë fund me votë me 25 prill po afron. Por koha deri me 25 prill është e pamshirë. Ne jam e do të jem këtu ditë për ditë, duke treguar përgjegjësinë që ka ai që për fat keq edhe për disa muaj është në krye të qeverisë, duke shpalosur hapësirat që një qeveri e përgjegjshme të paktën në ditët e saj të fundit ka për t'u ardhur në ndihmë njerëzve, dhe duke kërkuar çdo institucioni që ka përgjegjësi para ligjit të vërë para përgjegjësisë dhe prapa hekurave këdo që në këto muaj tragjik për shëndetin dhe ekonominë shqiptarëve vazhdon i patrazuar vjedhjen e parave taksave të shqiptarëve dhe vazhdon të braktis e të lërë në mëshirë të fatit nëna e baballar që vdesin në trotuaret e spitaleve, ndërkohë që qeveritarët po nguten të çojnë paratë vjedhura në parajsa fiskale. Pyetje. Jona Dazelka nga Fax News. Në vim të përzjedhjes së kandidatëve, kur do të kemi një mbledhje të kryesisë dhe pse një pjesë e emrave nuk janë bërë ende publik, por do t'i kalojnë për votim kryesisë duke qenë se keni deklaruar që procesi do të jetë transparent? Sa po të ketë vendimin për këtë, do t'ju komunikojmë zyrtarisht. Gjithçka që kemi thënë ka qenë dhe është transparente. Zoti Bashta dhe Enira Maloku, Raport TV. Një ditë më parë ish lideri i demokratëve, Zoti Sali Berisha, deklaroi
ose ritheksoj edhe njëherë shëndrimin e ti se ju, Zoti Basha, keni gabuar në vitin 2017, kur nuk keni përfshirë në listat tuaja për kandidat zonjën Jozefina Topalli. Në fakt, kjo deklaratë e Zotit Berisha vjen vetëm 2 ditë para se zonja Topalli të zyrtarizoj një lëvizje të re. Andjeni përgjegjës ju, Zoti Basha, se opozita ose Partia Demokratike për shkon drejzjedhjeve të vitit 2021 e ndarë në disa parti? Faleminderit. Ka asnjë parti të dalë nga Partia Demokratike, ka vetëm parti të krijuara nga Edi Rama. Po prapë është i pashpresë. Madje kjo tregon se sa i pashpresë është. Nga Gazeta Panorama. Ju që në fillim të pandemisë keni ngritur një grup ekspertësh në Partinë Demokratike për të monitoruar situatën dhe prodhoi edhe programin me 5 pika për rimëkëmbjen e ekonomisë edhe për çështjen e testimeve. Nga situata që ndodhemi aktualisht, a rrezikon Shqipëria një mbyllje të dytë dhe në deklaratat tuaja do t'ja rekomandoni qeverisë një gjë të tillë? Shqipëria rrezikon shumë më shumë se sa ajo që thatë ju. Shqipëria rrezikon një kolaps të pa precedent të shëndetësisë dhe të ekonomisë. 6 muaj pas afro 2 muaj sakrificës shqiptarve u hodhën kotë. Ekonomia është në kolaps, është ekonomia me krizën më të thellë në Ballkan. Pse është kriza jonë dy fishë më e thellë se e vendeve që na rrethojnë? Pse? Sepse paratë e shqiptarëve në kohë krize nuk kanë shkuar për të ndihmuar shqiptarët. Sepse paratë e shqiptarëve në kohë krize nuk kanë shkuar për të ndihmuar shëndetësinë. Ku kanë shkuar paratë e shqiptarëve? Ja ku e keni. Shqipëria me paketën më të ulët, Covid në Europë, dhe grafiku që u tregova dje, Shqipëria me shpenzimet më të larta për oligarkët, për koncesionet. Ja ku janë paratë e shqiptarëve, krahasuar me çdo vend tjetër. Edhe një kthehet të parë. Ja ku janë shpenzimet. Kjo është arsyeja pse ndodhemi këtu. Detyra ime në kushtet kur sot si opozitë kemi vetëm fjalën, është jo thjesht të tregojmë se çfarë ka ndodhur, të paralajmërojmë që do të bëhet më keq, por të tregojmë dhe rrugën e daljes. Dhe rruga e daljes është plani me 5 pika. Kemi 4 javë që e përsërisim ditë për ditë në këtë sallë. Prandaj nuk ka alibi. Nëse gjendja po shkon drejt kolapsit, kjo është sepse kryeministri i vendit po sillet si armik i popullit shqiptar. Zoti Basha, Olta Vlasi, Vision Plus. Komisioneri për zgjerimin ka përsëritur edhe njëherë apelin që parlamenti të mos e votojë kodin zgjedhor të presë opinionin e Komisionit të Venecias. Çfarë ndodh nëse të njëjtën kodi miratohet? Armik i popullit shqiptar. Europa i thot mos e kalo se nuk të hap negociatat ndryshe, se nuk të pranoj unë ty në tavolinë e negociatave, kur ashiqare do në të shkelësh standartet minimale të zgjedhjeve. Por të merri që ka nga zgjedhjet dhe nga ndëshkimi që do t'i vi pas zgjedhjeve, e ka shtyrë që t'i vësh shkelmin përsëri interesit kombëtar të shqiptarëve, shkurt dhe qartë. Prej të merrit që ka nga ndëshkimi dhe nga humbja e zgjedhjeve, po sakrifikon edhe njëherë interesin e shqiptarve për të ecur në procesin e integrimit evropian. Nuk është hera para, Olta. Ky njeri këtë ka bërë gjithmonë. Kur ishim gati për të marrë ftesën për NATO, organizonte demonstrata kundër NATO-s. Kur ishim gati për të hequr vizat, e mbani mend apo jo, shkruante letra. Edi Rama shkruante letra në Bruksel, po i hoqët vizat shqiptarve, do t'ju vinë të gjithë azilant. E mbani mend apo jo? Kur ishte puna për të marrë statusin kandidat, e blokoi me 3 ligjet në parlament. Dhe tani, që kushti vetëm është të organizojë zgjedhje të lira dhe të ndershme për të hapur konferencën e parë ndërqeveritare, prap prej frikës ti nga humbja zgjedhjeve, po i mbyll shqiptarëve derën e Europës. Armik i popullit shqiptar. Njësoj si me pandemin, njësoj si me ekonomin, ashtu dhe me integrimin europian të vendit.
Zoti Basha Ismet Drishti për zjarë televizion. Mbrëm, morëm vesh nga ekrani, nga zonja Rutina Hajdari, që është një elektorat gri rreth 970.000 shqiptarë që nuk votojnë. Nëse 970.000 shqiptarë do vendosin të votojnë Hajdarin, ose të tjerë si Hajdari, që kanë krijuar partitë e reja, a do ishit i gatshëm të bashkonit votat tuaja me një kryeministre si Hajdari? Smet që ke lodh kot, paske marrë gjithë të rrugë për këtë pyetje. Po u bën zgjedhje me 30 qershor, pa lo zgjedhje moniste, nuk ishte opozita, edhe pse u do opozita, s'arriti do të merrte vota. Po ishte... Shqiptarët e kanë treguar fare qartë se nuk janë budallej. Kanë 30 vjet. Në këtë proces, ta mbaroj këtu, nuk pas, vot... fal, një sekond, pa un flas, ti flet, nuk ta heq fjalën. Me 30 qershor në votimet moniste, siç e di fare mirë, opozita nuk mori pjesë. Apo jo? Pse u do opozita, pa opozitën në fush, e pa të vetë se si dolje. Kjo mjafton besoj për t'i dhënë përgjigje përfundimtare çdo pyetje të tillë. Kështu që mos harxojmë kohë se koha në këtë krizë nuk është thjesht flori, është shëndet. Le ta përqendrojmë gjithë energjinë tonë tek ato që kanë lidhje me shëndetin, jetën dhe ekonominë e shqiptarëve. Po mbase 970.000 shqiptarë mund të vendosin me votu Hajdarin, zoti Basha. A do ta bashkonit ju votën me tek kryeministrin? Këtë temë e trajton ti shumë më mirë se sa që trajtoj unë në emisionet e mrekullueshme satirike. Këtu si jemi për satirë. Zoti Basha, Joldi Zmitro, Televizioni Klan, kur folët për situatën e Covidit, ju i referuat mafjes e ilaçeve, që si pas jush, dhe temi, ka uzurpuar tregun e shqitjes antibiotikve. Por gjatë gjithëtyre ditve në ju kemi partë, flisni për mafjen e plerave dhe ju në fakt keni bërë publik emra. Keni ngritur akuza duke nisur nga ai emri kryeministri deri te krye bashkiaku të Veliaj. A do të ishte më e udhëse të bënit publike dhe emrat se kush qëndron pas kësaj mafie së ilaçeve? Emrat e mafies së ilaçeve? Po pse ka njëri në Shqipëri që nuk e din se kush është mafia e ilaçeve? I pari është Tom Doshi. I gjithë politika shëndetësore vërtitet rreth Tom Doshit. Ata hoqën kompanitë perëndimore për t'i hapë rrugë ilaçeve falso, ilaçeve me principal aktiv të dyshushëm. Dhe i pari dhe kryesori strumbullari është Tom Doshi. Nuk është i vetëm, ka të paktën edhe një duzinë të tjerë që vërtiten rreth tij. Nuk ju a di emrat, por e sigurt është që me planin ton për shëndetësinë nuk do të ketë më absolutisht asnjë hapësirë për mafinë e ilaçeve. Shqiptarët nuk do të blejnë më ilaçe që nuk janë ilaçe, që i pinë dhe nuk kanë efekt. Dhe Ministria Shëndetësisë do tjetë një nga shenjestat e para të antikorrupsionit, me themel, që nga dita kur përzun kompanit përëndimore, e deri ditën kur të largohen me turp, si qeveria më e babzitur, që zhvati parat e shqiptarve, edhe në kohë pandemie, me tendera sekret, dhe që dënoj me vdekje qindra shqiptarë deri më sot për shkak të babzis dhe korrupsionit dhe mbushjes së xhepave të tyre dhe të klientëve të tyre. Faleminderit.